Sante me festu festën e të krishterëve nuk asht sikur tjera vjet. Vetëm këta dashta me ju thanë, si vjet me festu festën e të krishterëve, domethënë këtë vitin e ri pas lindjes të Krishtit, nuk është sikur tjera vjet. Pse kjo? Për shkak se tash jem në muajin Rajeb. Sot është dita e 12 e muajit Rajeb, që ka thënë Allahu Azza wa Jall, mos i bani zullum vetes në ta. Domethënë kujtesë musliman. Jem në muajin e shejt. E me të pa Allahu Azza wa Jall, të festu me të krishtert. Allahu Azza wa Jall na ruajt e na bëftë prej muslimanëve, kështu që na në vetën o musliman, ma në vetën. Ku është e krenaria për dinin e ju? Ku është e xhelozia për dinin e ju? Ma në vetën. Mblidhne pak vetën. Kur janë qu të krishterët me festu me neve? A i ke pa nëherë të krishterët me qu për bajram, me vesh tesha të reja, me shku me vizitu? A i ke pa nëherë? Kur? As nuk kemi pa. Për shkak se që kaq budall jem veç na. Nuk ishte, nuk di që të spjegoj këta.